Mësimi në shkollë fillore vaso pa shkodronin e pej po mbahet vetëm në ndrimin e paradites. Kjo pasi sistemi vjetër i ngrohjes ka bërë që në këtë shkollë ngrohjet e mos jetë e nivelit të duhur. Pa mundurën e bënë edhe punëtori që merret me këtë punë dhe drejtoresha dhe gjithë, po mbasi jemi gjithë paradite, edhe për këtë arsye nuk ka shumë nxehtë. Po të vazhdonte me 2-3 ndrime, atëherë edhe nxehmja do të vazhdonte deri në orët e vona, kështu që këtu tek ne ndalet më herët, të nesër më është më ftoft. Ndërsa mësimdhënësi Nasir Gega ka thënë se objekti është më i madh dhe kaldaja nuk ka kapacitet ta ngrohë në tërësi shkollën. Po këto ditë ftohtë ta sartë gjënjë është e mirë, kryesisht është e mirë, mirë po më nxehzi të sa ta merr nxehtësinë e madhe shkolla atë normal, është si në shtëpitë tona, ama tash vetëm pas orës pas fillon të ngrohet. Kaldan sigurisht e kemi pak më dëmtuar më tjetër. Edhe mësimi është vetëm paraditë këtu te ne, edhe tash nuk mund ta dhëzim në ton kohën tash të mas ditë që të rin shkolla ngrohtë. Kështu që kuptoj, kërkojmë me kuptimin e tjerëve. Në anën tjetër, drejtori i arsimit në komunën e Pejës, Besim Avdimetaj, ka thënë se shumë shpejt do të ndrohet kaldaja në këtë shkollë dhe do të zgjidhet problemi me ngrohjen.